Në Kosovë kanë vazhduar reagimet ndaj veprimit të djeshëm të autoriteteve komunale të Mitrovicës për të larguar punojësit dhe pajisjet e radio-televizionit të Mitrovicës nga mjediset ku vepronte ky stacion. Autoritetet komunale thanë se kishin zbatuar një vendim për lirimin e hapësirave të uzurpuara, ndërsa shoqatat e gazetarëve dhe një pjesë e partive politike e cilësuan këtë veprim të paligjshëm dhe të dëmshëm për lirinë e medias dhe demokracinë në vend. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Në Kosovë kanë vazhduar reagimet e shumta ndaj veprimeve të autoriteteve komunale në Mitrovicë që larguan punonjësit dhe pajisjet e radio-televizionit të Mitrovicës nga mjediset ku vepronte ky medium lokal. Autoritetet thanë se kanë ekzekutuar kësisoj një urdhëres të datës 10 korrik me të cilën kërkoi lirimi i mjediseve në shfrytëzim të RTV Mitrovicës. Ekipi i këtij mediumi reagoi duke cilësuar të palitshëm veprimin e autoriteteve komunale. Ndërprerja punës nxiti reagime të ashpra të shoqatave të mediave dhe gazetarëve në Kosovë. Asociacioni Mediave të Pavarura Elektronike të Kosovës, Asociacioni Gazetarve Profesionist dhe Unioni Gazetarve të Kosovës i bën thirrje komunës së Mitrovicës që të pezulloj urdhrin e saj deri në vendimin përfundimtar të gjykatës mbi këtë çështje, me që tashmë çështja është dërguar në gjykatë. Në reagime thuhet se ndërhyrjet e pushtetit në media, sikur se kjo që ka ndodhur në Mitrovicë, cënojnë në rënd lirinë e shtypit dhe vlerat demokratike në vend. Ndaj këtij veprimi reaguan sot edhe një pjesë e partive politike në Kosovë. Lidhja demokratike e Kosovës dhe lëvizja vetëvendosje cilësuan veprimin e autoriteteve komunale si të palitshëm, duke nënvizuar se mbyllja të vetmit medium lokal në atë anë përmba një akt cenzure që ka për qëllim privimin e qëllimshëm të mundësisë së informimit për banorët e Mitrovicës nga ana e strukturave të Partisë Demokratike të Kosovës që udhëheqin në këtë komunë. Autoritetet e komunës së Mitrovicës thanë se nuk e kanë mbyllur TV Mitrovicën, por pronarit të këtij mediumi i janë marrë disa zyra të uzurpuara në qendër të qytetit. Në një komunikat për opinion thuhet se objekti që ka shfrytzuar pronari i TV Mitrovicës figuron si pronë komunale, prandaj është marrë vendimi që ajo të lirohet dhe të jepet shoqatës së personave me nevoja të veçanta hendikos. Pronari i televizionit të Mitrovicës është njoftuar me kohë, mirë po ai nuk e ka marrë asnjë veprim për lirimin e hapësirave, thuhet mes tjerash në komunikat. Punonjësit e televizionit të Mitrovicës thanë se koha ndërmjet urdhëreses dhe zbatimit të saj ishte tepër e shkurtur, ndërsa veprimin e autoriteteve komunale cilësuan si të pashembull në historinë e Kosovës, që paraqet shkelje të rëndë të drejtave të njeriut, lirisë së medias dhe funksionimit të ligjit. RTV Mitrovica, i vetmi medium i pavarur me frekuenca rajonale, ishte vendosur në mjediset për nga u largua me një leje të misionit të Kombeve të Bashkuara. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.